Jemi kryer sërish në studio, por për para se të nisë që të flasim për situatën tjetër të ke cila do të ndalimi dhe të kë protagonistë të tjerë, do të mbetem vetëm disa minuta, po themi të ka Astriti dhe Rushja, duke qënë se pak më para Astrit më kërkove një kërcim me Rushën. A dëshironi të bëni, duat fyesë Rushën, a e dëshiron këtë kërcim? Për respekt po, për takim, për momentin jo. Për takim kemi kohë të flasim, kërcimi njerë. Rusha dhe Astriti në një kërcim, Rusha tha që ndoshta për takim nuk jam akoma gati, por do ta shohim se çfarë do të ndodhë javën e ardhshme. E rëndësishme është që kjo surprizë Astrit të vleti për ta zbutur sa për kërcimin. Kjo është e rëndësishme. Dhe një gjë kuptuam Bora nga ky kërcim që Astriti gjëja që di të bëj më mirë dhe më shumë qejf është të kërcej. Të qanë këtjes, po. Flet më mirë ashtu. Okej, dua të ndalim në një tjetër situatë, të cilën e kemi parë herë pas here të ndodhë në përputhen ditore gjatë javës që lam pas. Një situatë po themi që është nisur nga prishja e miqësisë Alesjas edhe Rushës. Alesja gjatë kësaj kohe ka patur herë pas here debate edhe me Lauretën, e cila i ka gjykuar veprimet e saj. Por duket se kjo marrëdhënia e Alesjas me Lauretën është ndërlikuar akoma më tepër gjatë javës që lam pas, duke qenë se Laureta doli në një takim me Samuelin. Samueli ishte zgjedhur nga të dyja vajzat, edhe nga Laureta edhe nga Alesja, por ai vetë zgjodhi që këtë takim ta bënte me Lauretën. Të dyja vajzat duket se kanë patur debate shumë të forta gjatë përputhen ditore, por do të shohim përmes përballjes që ju do të kemi pas pak të na sqaroni të gjitha këto situata. Kemi folur gjatë përputhen ditore shumë pak, por tani duam të dim arsyet e vërteta të krisjes, po themi dhe këtyre debateve të forta që ju keni me njëra tjetrën. Ndjekim edhe njëherë të përmbledhura të gjitha këto situata dhe kthehemi me përballjen. Shoqe, që se mi shoqe një rikë, shoqe. Po gjejmë në vëzit. Pse kam thë këtë? Reagimet e Alesjes janë ka komplet ndryshe, ndryshoj si person. Normalisht, kur... Pra ndaj, se kur e të bën gabimin dhe di se je gabim, je gabim atëherë në baje. Se cili prej quna për të përqen këtu? A e di ti? Normalisht. A je sinqerte? Pa fund. Pa fund? Pa fund. Por që të se gjenë do të dhe njëri thotë. Ti e përqenë viktimizimin dhe nuk je sinqert as pak. As pak si e njërë se sinqert. Do dalim. Nuk do jenë me sinqert me ty. I fare. Absolutisht. Fare. Po fare nuk kam pun të jenë me sinqert me ty. Apo jeni mësu jo shoh që ta keni ni. Keni shoh që ta keni ni person. Ashtu jo, ashtu nuk jemi ne. Lëmë bështetje edhe pasaj. Ha, se më ra mirë më këtu edhe hajtëse. Shkon bukur. Që në momenti kërë u futë Samueli, e ka shprej pëlqimin ndaj mije, që kina pasë sa komitet në dy. Basi unë kam zhidhur Astritin. Tu filloj që të kem një dyshim, Laureta s'poja vartë e fare.
ku do me dalë me këtë që është tendencial. Vetë kushka ngelet që thotë i ka përdorur. Shif ndjesit e tua, shif pëlqimet e tua, unë pëlqimet e tua, unë pëlqimet e tua, s'ke nevoj me të Samuelit, je vërbutit nga pjesa, se vërbohet nëse nuk u vërbun nga ti, nëse nuk u vërbun nga ti, o vërbun nga ungsht. Vërbun nga ungsht. Më dhimë se Samueli, më dhimë. Po, që mirëna me ty, më i vazë, më. Kjo e ka vetëm justifikimet kota. Do me janis ti apo do janis unë? Si fillim dhe shatë seroja për pjesën e rrushës që e prekat e fasha edhe që shmangu kokën. Ishte thjesht. Nuk ishte momenti e dashur aty. Edhe ajo prekja jote ishte komplet me injorim. Jo, nuk ishte me injorim. Edhe me provoku si sa po shkojmë ne apo si për në ngritë një vetë ne. Jo, kur ka me rrushën nuk provokoj ty, Laurita, ndryshën e ti. Jo, e dashur, kur ke me rrushën ke punë dhe me mu. Jo, kur ka me punë me rrushën ka me ty, ti ke me divin të endë për gjdo situatë, jam dakord me ty, mund të kesh gjdo gjë kundra meje, kundra gjdo situatë. Por pa thënë shoshe shenë edhe shenë shoshe, e kupton? Por normal, sa ty e punë e situatën ti, a kupton ti që një veli kjarë, sa që dhe bubon për balin me mu, zemën, dhe gjojë, e dashër Alesja. Me të konsideru si konkurente, s'kena arë këtu për bukuri, dhe aty nuk shofare, po është edhe diçka si shoshe, prap nuk konsideroj se je shumë e vogël prej meje, thjesht që në momentit kër ka ndodhë historia jote, se të bonë në bosë me këtë historie dhe në gjesë që po e përmenë, unë kam dalë afërteje dhe të dhe mendimin dhe të ngellë afërteje në atë mënyrën të të mbrojt. Ti e ka dhe mendimin thjesë për... Këmi pasu shëshëri bashkë? Jo, nuk është shëshëria, thjeshtë unë... Ashtu e ke mendimin? Momentin që ti si ndodhi historia jote gocë dashur, unë e thaj që Alesjen e kanë kornizu dhe pjesa e... emocionëv, kamerav, e bonë mustep. Dhe unë të kam dhe gjithë kone dhe të kam thënë, Alesja, dilë se je e fort, bësë se je e fort, vazhdo se je e fort, ja del vetë, mendimi ndrohët, njëzit e shofi dhe ndrohën mendim. Edhe qëfar bërë ti? Qëfar bërë unë? Po, qëfar bërë ti? Ma thuj ti mu, prishë, ja, i poshte respektin. Faktin që më thutin mu shosheshe, që ti e di shumë mirë se sa afer i kam shëndru në rushës, mirë a... Më mirë ta kesh një shoqe që si ishte kuptimi gjithsa. Jo, më falë, si e kupton të gjithë kuptimin. Gjithë kuptimin e kësaj si është. Jo, nuk ishte në atë sens. Më mirë me qenë nëse sa ma lesja. Më mirë kesh një shoqe. Më lesja, diri sa te vjen. Nuk është në atë, nuk ishte një qenë shoqe. Nuk është në atë kuptim. Nuk është në atë kuptim ajo fjali. Në atë moment. Preferon të ketë misin, misin. Ajo përdori shenjë në atë moment, vëtë që përcëm të fjallë. Misin e kafshës në krasime një shoqe që mundur në gjështë. Në matë shenjë një shoqe në kafshë. Gjitho situatë, se ka ardhë, dhe lesja ka ardhë për shka këteje. Gjithë shka ka ardhë për shka këteje, gjithë shka. Kur ke qenë mësë keqë, nisa që u vërsullë në gjithë, unë kam të, hajda lesja, dalim, pim, rim, sëqaroj muabetet e tua, bono e fort, mere me sportivitet. Dhe ku e pat ju Alesin shoshet keshe? Ku e pat? Po. Ndëgjo, Alesja, dërisa një shoqe jemi, a shoqe, se i thoni, jo mes një anë tjetër, se unë kam thonë gjithmonë që nuk ka shoqe, dhe s'ke pse me ba shoqe, është diçka kure shef një flirtim me një person, ose shef një kemi, me të atë person, ty të pëlqenë, normal se aty e ngatrove ti dhe prishe gjithçka. Si prisha gjithka, e prishë rusha gjithka. Ti më e prishë, se ty të pëlqej, ty të pëlqej e dashur, ty të pëlqej, flirtimi dhe afirmiteti se ka bo me rusha. Gjithka dhe regull, lotë, që më ka thëmë. Dhe pjesa tani dhe pjesën e Samuelit. A duke ty Samueli kalama, është 29 vjetë për të ta përdorur unë. Qëne me përdorë? Jo, thjesht ashtu më duke të takin. Që kur unë hynë Samueli, që kur unë hynë Samueli, ka shprej pëlqim për mu. Dhe unë isha në takim me tjetër kam. Ti për vje në lojë, Samueli. Unë në lojë,
për lojë zemër jetë ti. Jo, këto lojë na jetë i bë ti zemër, se për të luajtur kam shumë jetë para dhe jashtë për të luajtur e dashur. Po te ke bu gabimi jot, je mundu të dalësh dikun dhe ti pretendosh njerëzve dhe ti mbash njerëz me lotet tu të rrejshëm, edhe moment fundit i jep shkelo Malesia, siç ja dhe Albit, siç ja jep Rushës, siç ja dhe shumë tjerëve. Po ti jap njerëzit po gocë, momentet çli të kishte Albi një herë. Po nga ajo situatë ka fillu çdo sen Alesia, afirmiteti edhe shoqëria o gocë dashur. Po normalë me Rushën, erdhe ti, pastaj fillojnë edhe Rushat. Jo, unë kam qenë këtu. Kur ke ardhur ti në fillim, nuk e shën këtu, kam shënu me Rushën. Pastaj, erdhe ti, filluan gjëra që të merë një kanë ndryshe. Ti po mendon se e njef Rushe më mirë se unë që e kam rrit me duhet mija më gotë? Jo, më gotë. Apo ti po mendon se Rushe do del kundër meje? Nuk e një fare, jo, Rushe. Ti nuk e një fare, ti ishtë në të kena marë si një vajzë njëste një vjetë. Unë e një frushe shpresa më ka të reguar. Që t'jep një afrëmitet, një mbështetje, dashër. Po prapo, momenti që ka ardhur ti, Rushe ka filluar me spica pak. Me spica, jo zemër, ke fillu ti, ke fillu ti, gabimet e tua kanë fillu me të reguat dhe Rushën se ku je ti. Edhe pjesa që historia si ndodhi me Astridin, zemër e dashër, ti u distansove, ti u largove, ti komplet shikove me urrejtje, komplet ndryshoj ajo Alesia e urta, e buta, e viktimizuar. Ti gjitha moje dashër. Ju kam ardhur, kam përshëndetur të dyave dhe të dy keni bërë kokën në njërë. As nuk diskutohet se e vetmi person jam këtu unë, se nuk kam punë me ju agosa, nuk gjithmonë kam dash mi u respektu se jena femra vetë. Ti qofse tu do me ullë imajën tim për të pastruar imajën të. Imajën të anë e ngritë dhe ullë ti. Asë unë nuk kosinderoj fara imajët e tjetër kujtë për të arritur dhe për të ullër vetën e dashër. Unë jam kjo që jam, po të përdori imajën të anë. Zemër jë shumë e vogël për të përdorur në tyja që të rriti imazhin të. Së unë kam shumë gjëra për të regu edhe shumë logike. Pra ndaj po të edhe unë, mere pak më të butë edhe shifim. Vlerësoj njerëzit, vlerësoj njerëzit Alesia, kur të respektojnë, ta kanë hatrin. Po, ashtu e bën e vetën e të regu për të bërën të në agotë. Viktimizoni dhe ma shumë nga dule forme që unë dale keshja. Po ti ke dame me vimrat e tua, ti do flasësh me ju e një dy goj me Laureta, unë një goj jam, ju të më gusë, ju flasë, unë flasë, dy goj ti, se thute dy goj, i unë e posh, i disrespektove zemër. Jo, nuk i disrespektove afar, absolutisht, absolutisht. Ua, kjo s'ko ka të rezi, o, go se dashë, ti me veprat e tua e ki distancu. Farë, nuk kam distancu asë njëri, farë, rrushe se kam folë si shoshe, i kam shprej dhe pëlqimin që kam për adjani. Je shumë e shkatë në mënyrën që diktimi zimit zemër. Ti haron dhe qatë lete, dashër. Po je shoqe e keqe me zemër, je shoqe e keqe. Deri sa e shef një shoqe të ndja dhe shu, i thus që janë shoqe, pëlqen një djale dhe ka kemi, normal si je shoqe e keqe. Ne kemi në respektin maksimum zemër, i kena shumë konsiderat shoqërien, misien, familjen. Jo, jo, nuk e ke fare. Ti e tregove pikën të ndë. Ti i imposhtin me gjdo se. Ti ke herve me vebrat të tua, më me fjallë të tua, apo se mbanë me se qa fletë. A, se mbanë me se qa fletë. Jo, në mbanë me shumë mirë qa fletë dhe këtë pasenë. Mu nuk më duke shumë e kapshme dhe shumë e sens me më përbalje me ty, se nuk e di, unë tjesht kam konsideru, ta kam bajt hatë. Ja, unë vetën e kam të rëgun gjdo aspekte dhe din shumë mirë. Dhe gjo, të gjithë tu e din për ka që kose se kam e dalër e din sa jam e sinqerte dhe sa kam respekte dhe vlerësim daj femrës. Këtë e dini gjithë dhe këtë punë dhe këtë pikë, për më vjek keq prej vetës jam përbal me ty, maj gose dashër. Se të kam konsideru, tjesh një gosë që nuk ke eksperiencë të këpjesa e mrena këtu emisionit dhe kamera si nuk kena pasë dhe ne gjitha dhe normal se është kjo pjesa që ngejt të atër. Bravo, ma futu në kur dhe ja ku jam. Shumë e shartë. Se ku jetim? Ja këtu, përbalë. Përbalë meje. Edhe ti e vlerëson edhe respekton kjo. A duke ty kjo e ngritje që kjo arë përbalë meje? Jo me zemë e dasë sa shumë ma futu në kur dhe. Mi bët gaskat. Moj ti zemër e fut e vetën, o zemër e fut e vetën se po shkrushe privat.
po i shkruajse çuna, pastaj s'kam qatat me ty, nuk i marë për basë fare. Ti e ke pa që në fillim, ti e ka dhe kundur, këtu që thënë jo, nuk kena arë për televizion, kena arë për dëshira, për dashuri gjithë. Gjithë që ka arë, gjithë këtu kemi arë për televizor. Se gjithë jashtë mundi me gjithë, një dashu, dy dashu. Dhe, pjesa është këtu. Kujtimi më i bukur ta gjithë dashurin televizion. Dhe këtë po e them dhe unë, dësa ti e dashur, nuk i ardhë asë për këtë. Se nuk din me respektu, as nuk din me vlerësu, dhe pjesën e mundësis që të kanë dha. Nuk di unë të respektoj, apo nuk di ti. Jo, jo, ti. Mund duke si kur i respektoj në gjdo moment, në koreksi. Po, po, ti në koreksi, në respekti, deri aty, këtë konë venon ty. Deri këtë konë venon ty. Pa tjetër, normalisht, në gjithka shumë me mështu jam drejt dhe sakt. Momente shumë me ndërë që është drejt dhe sakt, normalisht, të jem korekte. Ti e korekte, nuk e di, nuk kam fjallë ma për ty. Për mu nuk e dalë korekte, për atë jetër, si sho që se unë ta kam bajtë hatin vetëm shkaku i rushës. Nuk e dalë korekte, nuk e korekte, jeni gënjështare, jeni manipuluse. Ti dime... Ti e afruar më shumë se rushat e unë. Ti e afruar më shumë se rushat. Unë jam afruar më shumë se ti. Jo, zemër. Unë jam afruar të këti, vetëm të kam marë për shkak që Alesja është më ere se unë. Alesja ndoshta nuk mundi përballon gjonat siç kanë përballu, se nuk e dija ka ndaj situatë si kanë përballu senet e mia, dhe që janë gënjeshtra, shumë janë gënjeshtra. Kështu që ti gocë dashur, je shumë okay me mu skepse, se do nuk je pse. Jo, jo, absolutisht, dhe ti skepse komenton negativisht. Absolutisht, as nuk marrë konsiderat fare. Thjesht respektoj njerëzit kur të mbajnë hatri edhe vlerësoj. Së më duhet respekti jo të kaqë. Okej, vajza, kjo përbalje pa tjetër me si është duhet, duke qënë se i pam pak më pare dhe në përmjet insertit edhe disa pamjet të tjera në prapasken të pa transmituar në më pare, ku duke i që kishtë debate shumë të forta me njëra tjetërën, po edhe kjo përbalje me si të dyave, ishte me tonë vërtet shumë të larta. O, pura, është të pavlersh me unë e kam pa këtu, sa ma shumë i respektoj njerëzit, qa që ma për ullje të marrin ashtu. Ishte rrushja shkaku i të gjitha këtyre situatave që kemi parë mes ju të dyave, apo Astriti e gjithë kjo... është Alesja, pura. Astriti nuk ka të bëjë. Edhe unë nga fillim e kam cikë, se hatri më kam bitë nga Alesja, se Astritin unë kam tash që e njo. Nga Alesja, gjitha është nga Alesja, bora. Në fillim fare ke thënë më ka gjelur atër nga Astriti, Rusha. Jo, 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 jo. Nuk e ka thënë, dhe janë gjithë. Shifu e këtë atë mirë, Alesja, shifi puntat atë mirë. Ashtu, kam thënë Alesja. Arjan, shifi puntat atë mirë. Arjan, dëgju që kam thënë nga Astriti, do më bërë mëndri, apo nga Alesja. Ashtu më bërë mëndë. Edhe në puntata, mu në që shiku moj Alesja, edhe shiki mirë, shiki mirë, po pra, shiki mirë, shiki mirë, se si të konvenon të ty. Skepse të zemër e dashë, se se cili e tregon ftyrën e vetë dhe jenë pregur. A, po dhe di qka ti... Përse të ka betur atri nga Alesja? Sepse Arjan, fillum një shoqëri shumë të mirë, mi besu njën atjetërës shumë, edhe t'jeshtë momentin kërë e po që unë e bona një takim... Atere, do t'ishe këtë mbetje dhe nëse Alesja do t'dilte me Samuelin më pas, apo me djemë të tjerë që ti ke dalë në takim? Jo. Rusha s'ka talë me Samuelin? Vetëm për Astritin vlen kjo që jo, nuk është vetëm për Astritin, se t'jeshtë Astriti tashtë u fut Arjan. Pra edhe nëse do t'kishtë dalë me Kriston, po jo, nuk do m'kishtë mbet hatri, sa atëherë na fut bashkë. Edhe kjo ka shprej pëlqim daj Kristus, edhe Kristu ka thonë që kam pëlqim daj Alesjes. Nuk e kam shprej unë pëlqimin daj Kristus, e ka shprej Kristo. Jo, jo, më fali, se du të kuptoj këtë gjë, si ishte përgjia Rushe? Thash, jo, nuk më kishë mbet hatri, sepse atëherë jam fut bashkë me Kriston. Edhe Kristu ka thonë pëlqim daj Alesjes, edhe nuk kam posë qëqëri unë atë qëtofër me Alesjen. Po, sigur, Alesja të thëris, në takim Kriston, do ndodhe prape gjitha skenë? Nuk e disë tash, s'kam shëqëri me Alesja. Nuk kam shëqëri me Alesja. Nëse do kishtë ndodhur atë ere, po ta them, në vënd të Astri do kishtë ndodhur me Kriston. Jo, nuk ishtë ndodhur, se edhe atëherë nuk më posë arjan shëqëri. Nuk kam posë shëqëri atëherë me Alesjen, apo më kuptane?
O rrugë është më e tjerë se kash. Qa po të them? Nëse. A do, nëse do ishe një nga djemë të tjerë që ti ke dalë në takim, apo do ndodhë me një djalë tjetër që ti s'ke dalë akoma, dhe do dalësh dhe pasaj delë dhe Alesia, është një tjë reagim, do me thëmë pretendimi jotë, është që Alesia s'duhet të dalë me djemë që delë ti në takim, me të gjithë? Arjan, tjeshtë... Po, ose jo? Gabimi saj e që është që jo, Laureta, nuk të pyta ty. Jo. Nuk do ishte, është astrit i veçanërisht atë ere. Po, se kam pas me takim për afrimitat atë shumë, edhe prandaj e por që Alesia nuk është shoqja e mirë për mua, edhe prandaj e hoqa dorë nga Alesia. Do më në ti ke pasur... Se onë të kishko... Ti ke një përqim shumë të fort për astritin, se sa për... Kishen i njëjtë i reagim, e ta kisha po onë Alesin se e ka afrimitetin atë të ofër me një djallë, edhe nëse kish prej përqim dajme, onë nuk isha dolë në takim. Po të bëjë eventualisht një pyetje. Nëse kjo që ndodhë, që ti ke përqimin për astritin dhe ke dalë, dhe Alesia të thotë kam rëndë dashuri me astritin, shoqja jote ngushtë, nuk di ç'të bëj. Nuk duhet të atakoj pa tjetër të flasë me të. Si do veproje në këtë rast? Nëse kam ra dashuri. Nëse ka rënë, po, dashuri, apo jo thjesht një kuriozitet. Po, ne arë kësha këshyre në mas pare në djenjat e mija, se ku jam unë. Do me thënë ti do preferoje që shoqja jote të vuante të ndrythe djenjat, mos t'i zhvillon të kuriozitetin dhe atë që kishte, vetëm se ishte shoqja jote, dhe lumëturia e saj, eventualisht, mos të ndonëte, për mos të shqetsuar ty, kur t'i zdi akoma se ku je. Ja kësha lëshu rrugën. Si? Pa tjetër se e kësha dhonë rrugën e kësha thonë, vetëm suksese. E ke pytur në njërë Alesjen, si shoqja që ishit se sa i fort ka qënë pëlqimi dhe të rejshë që ka për astritin, apo është t'i është një kuriozitet që zhite këtë zhite një nga djemë të tha po kuriozitet, thjesht me boni si? Thjesht një kuriozitet nga analisis, thjesht me boni trekënç, asgjë tjetër. Se dha bëja trekënç me ty, Marusha, aman. Sepse do vëmendjen, pa tjetër. Nga ti vëmendje, po gjithë tu kemi vëmendje në mjaftushme, qa është kjo justifikim do vëmendje? Sepse e po... Ka pak djemë tjerë. Shiko, duhet kuptoni këtu që dhe një vrejti du të bëjë për Lauretën, që ndërë se përshofo bëm pak si protektore në këtu të emisionit të vajzave, dhe mund të bësh me Rushen se e ke motër dhe te pronë, po së mund të bësh dhe të pretendosh me vajzat e tjera në emision. Gjdo vajzë se vjen këtu ka të drejtë të zje dhe të bëjë takime me këtë djallë që ajo dëshiron, pavarësisht gjithë shkaje, a që për te për do ishte një krim dhe e të mërshme nëse do ishte e kishte një pëlqim, këtë nuk e dim, po në eventualiteti që s'mund të apërjashtojmë, që Alesia do të kishte një pëlqim dhe të reqje të fort për astritin, do të ishte një krim shumë i madh nëse do të detyroni shoqet, apo do të detyroni rrethanat e tjera, që një vajzë, Alesia apo kushdo qoftë, që ka të drejtë barabartë këtu për të njohur djemt dhe për të parë veten e saj, se sa mund të eci apo se sa mund të i vazhdoj të reqja, i është një gjë e pa drejt që du të bëni. Ashtu si që shë e pa drejt, një shoqë e mirë që i kanë dejtur pra një vajze në momentet më të vështira të saj, kur ka pasur ndoshta vuajtje dhe problemet të tjera, si që i përmënd rastin e Albit, nuk duhet kërkohet si një form asnjëherë në miqësi, për ndryshe nuk është asnjëherë një shoqë e mirë dhe një mik i mirë, nëse për atë moment që ti i ke bërë një të mirë, kërkon të shpagohesh prapë dhe në sakrificën e drydhjes së pëlqimeve, të zgjedhjeve, apo të interesit, thjesht interesit minimal që mund të kishte. Nuk debatoj të lutem dhe gjoni me vëmëndje, të lutem dhe ti kuptoja një sen, se unë nuk për përmbuz asë një kartë të tonë. Dhe përflasim të anisi një shurdhër me një fort, po. Të lutë Marian, është diçka se unë me Alesjen nuk i ka përmend asë dhe një situatë. Pa mbaruar unë fjallën se këtë gjuar se qa po thejmë unë. A të gjove se qa thë, qa thë shumë? A e përsëri do të. A e përsëri do të se qa thë shumë? Unë do përsëri ti atë se qa ka më tukti përgjigjë Arian unë ty. është diçka që qa du më të përgjigjë, është se unë të Alesja asë kush nuk e ndaloj, asë nuk e thamë pëse të delë apo nuk delë. Thjesht, mund kam betë hatri se kjo nuk ka respektu, dhe kjo e pruni situatën që t'ja përmendi une gjitha nga filimi. Si nuk ka respektu, si duhet të respektonte?
Nuk i ka respektu mas pari pjesën e rrushës. Aja ka thënë, aja ka thënë rrushës që në fillim pa bërë takim që duat të dalë me Astridin. Jo, jo, ka staj pasaj e përdori dhe Samuelin, vetëm pakës. Nëse do ishit në një gjukatë, se ke dhe eksperiencë me gjukata, nëse do ishit në një gjukatë, dhe i thoshe një frazë, një frazë të tirë, një frazë gjukatës, kështu që një shpreje të tirë, nuk të jepte ma asë një loj të drejte. Nëse një gjukatës do të gjonte një shpreje që unë e kam thënë këtë gjë, po një gjukatës nëse i shpërdori një dhe gjonë shpreje të tua dhe si e tu, në rrasin se do i kishe kapur fshevrazi, në rrasin se do i kishe gjetur ti seriosisht e ke Arjan? Do i kishe gjetur të takoheshin apo të frekuetoheshin. Nuk kam nevoj t'i ngjoj absolutisht këto gjëra si që ka thuti gjykatën edhe gjonat qko mund më të më të tregoj. Po ti na e ke thënë këtë gjë se jo, mos ma përmen ma, okej? Po jo pra, po them si funksionon në gjykatë. Ajde bre. Kjo gjë. Laureta Rusha. A këtu nga u bësi gjimastik mëngjesi. Sa ersu pëlqen një fjallë, do ngrije dhe do ikin. Kjo punë është, ullu ngriju, ullu ngriju. Gjimastik e mëngjesit. Ndo shta më mirë se të kaloj në ofendim, është më mirë të ikësh këshu, me mëndoj. Ta kaloj pak të kë vajzat, të kë opinionistët. Mirë e kom. Ju luta. Edhe unë në fakt në një situatë të tilë, së do mos tani që situata potencionohet pak, me të najo që i qa që në kryet të herës gati të thoja është realisht unë në ka dëmë dhe një vajzë ose një konkurentu që unë nuk e kuptoj shumë dhe nuk e njo shumë dhe nuk më thot shumë është Alesja. Do shta shfaim kjo se ti ke të reguar me dalit e tua, takimet e tua, po kam atë imajin tënë të dalje së parë në takimet me Albin shumë qeshur dhe pastaj vetëm momentet koklavitura, vetëm ndërlikime, vetëm situatat të tila. Ka shenjë përjumë shumë shita jo, dhe nuk e ditë të javë, jo, po të temë, është, do shta, sa kuptoj unë, ka si gjithë keqet jem dhe unë. Oke. Po të njëta situatë. Jo, jo, kurente. Takimi po super, takimi. Unë nuk të kuptoj ty dhe nuk ditë jashtë një mendim të qartë. Nuk më falë, do me thënë që ndoshta edhe mund të ofendosh, por realisht nuk kam një definicion për... Nuk të kuptoj si njëri dhe nuk ditë qatë thëmë. Ne jemi njërës të ndryshëm, vim nga krajinat të ndryshme, kemi ide të ndryshme dhe nuk mund të kryzojmë Alesjan, të themi ti nuk respektove normat e shoqërisë tonë, a thu se ishte një shoqëri shumë vjeçare dhe kush e di se çfarë bëri Alesja dhe për më tepër të harrojmë qëllimin e emisionit, se për çfarë janë këtu nuk është program shoqëror, është program dashurie dhe do shprehim pëlqime dhe do dalim me këtë duan. Dhe nuk i ndalon një shoqëri një mujore e krijuar në të këtë program që kanë ardhur për të njohur Diem, që kanë bashkuar situatat e këtij programi dhe janë bashkuar për hir të këtij programi dhe të harrojnë qëllimin mos të dalin me Diem që dalin në shoqjet e tyre. Për mendimin tim është shumë e tepërt, agravimi situatës kundrejt Alesjas, më duket të shumë kryqëzim për Alesjan, nuk e di se për çfarë kanë afruar Alesjan, për dëmshuri, për të gjendur në krahët e Alesjas në ato momente të vështira, apo kanë dashur të bëjnë aleancë. Mirë, oke, shumë tensione në fakt pati kjo pjesë e programit, gjithsesi nuk do donim që të ishte, vetëm kjo është ja e përputhen për sot, e përputhen prime, duke qënë se në pjesën tjetër do të kemi një moment shumë të bukur, do të zbulojmë disa sekrete që i kemi prekur pak gjatë javës në përputhen, Sami, me ty e kam, vetëm pas pak që jemi.